në portin e Durrësit dhe më të madhi në vend, java që po mbyllet rezulton të ketë qenë pozitive. Veç lundrimit të traketeve të linjës së përditshme drejt Italisë dhe procesi përpunues i mallrave gjatë kësaj jave është zhvilluar me kapacitet maksimal në kalatat portuale. Burime zyrtare nga Autoriteti Portual Durrës bëjmë dije se gjatë ditës së premte dhe në vijim rreth 19.268 ton mallra rifugjo të llojeve të ndryshme po përpunohen në kalatat e këtij porti. Mallra rifugjo rotativ dhe grur po përpunohen aktualisht në kalatat me numër 4, 10 dhe 11, ndërkohë në terminalin e kontenierve po shkarkohen 350 kontenier me anijen Luebek, e cila mban flamurin Liberian. Po sipas të dhënave zyrtare, gjatë fundjavës pritet që në këtë port të akostohen 5 anije tregtare, të cilat do të sjellin rreth 13.306 ton mallra të llojit llamarin, grur, ure dhe ushqime e të tjera.